Qendra shëndetësore ngritur në Shëngjin për sezonin turistik do të jetë në funksion të pushuesve 24 orë pa ndërprerje. Mjekët dhe infermierët përveç shërbimit në qendër janë të organizuar për të dhënë ndihmën e parë dhe rasteve në terren që mund të paraqiten. Ashtu si në gjithë Shqipërinë edhe në Shëngjin, qendra jonë shëndetësore për urgjencat verore funksionon në bazë të një organike bazuar me 3 mjek dhe 3 infermier. Ne funksionojmë çdo ditë të javës 24 orë. Shërbim turistëve për çdo lloj urgjence që ato kanë. Përveç kësaj, ne kemi në dispozicion nga urgjenca kombëtare dhe ambulancën të pajisur me gjitha mjetet e duhura dhe me personelin e trajnuar për çdo lloj urgjence mjekësore që mund të lindë gjatë këtij sezoni turistik. Rastet më të shpeshta janë ato gastroenteritet të shoqëruar me të vjella, diare, urgjencat kardiake, hipertension, dhimbje fyti, virozat e stinës, moshat pediatrike dhe moshat mbi 50 vjeç. E pyetur mbi rastet e mundshme me COVID-19, ajo shpreh se ka një rritje të ndjeshme të numrit të prekurve, duke apeluar edhe për kujdes. Sigurisht, ka pasur këtë ditë janë shtuar rastet me COVID, duke bashkëpunuar me drejtorinë dhe epidemiologjinë e qytetit të Lezhës, na kanë vënë në dispozicion testet e COVID, po kryem për çdo person që dyshoj, çdo test të COVID dhe në qoftë se ato rezultojnë pozitiv, në bashkëpunim edhe me epidemiologët e Lezhës, kemi testuar edhe rastet e kontaktit. Këto raste më pas janë triazhuar dhe në bazë të rëndësisë dhe simptomatologjisë janë drejtuar për të mjeku i familjes ose për në spitalet të tjera terciare ose në spitalin e Lezhës për një ndihmë të specializuar. Krahasuar me ditët më përpara, po. Gjithashtu janë rritur edhe testimet. Po bëhen shumë testime në mënyrë që ne testojmë edhe ti evidentojmë sa më shumë këto raste. Variacioni ka qenë asimptomatik deri në simptoma të lehta të moderuara. Vetë pacientët shprehen të kënaqur nga shërbimi i shpejtë dhe cilësor që ju jepet. Jemi shumë të kënaqur, ju falenderojmë shumë për kujdesin që bëjnë mjekët këtu edhe asistentët e tyre. Unë jam me vajzën, vajza ju ka shfaq alergji. Kem konë dje dhe sot është një kujdes shumë i mrekullueshëm, jemi shumë të kënaqur edhe e ndjejmë veten sikur të ishim unë për veten në qytetin e Gjakos, ku më ngjofin krejt mjekët që në spital që në emergjenca. Respekt për kujdesin e tyre. Jemi shumë të lumtur. Shëngjini mbetet një ndër zonat turistike me numrin më të lartë të pushuesve, ku ndihma e parë mjekësore është e domosdoshme në raste të mbytjeve, djegjeve nga dielli, hipertensioni apo të tjera rasteve që mund të paraqiten për shërbim pranë kësaj urgjence.